Ti e përmendet disa herë pak më parë, unë duat ndale më gjatë tani. Netanyahu përballë popullit të tij, me gjithë atë që po ndodh, 500.000 vet në shesh që kërkojnë lirimin e pengjeve, automatikisht edhe dorëheqjen dhe rrëzimin e qeverisë Netanyahu. Një presion gjithmonë në rritje, por ministri i Izraelit i mbrojtjes, Yoav Gallant, thotë që Izraeli po përgatitet për një përshkallëzim të mëtejshëm të luftës në veri të Gazës. Do të në veri të Libanit, apo në veri të Libanit, në jug të Izraelit, po në veri të Izraelit, ndjes. Tani u kuptua qartë se cila palë e kërkon përshkallëzimin. Është Izraeli i cili në çdo moment që pushohet lufta, Netanyahu mund të arrestohet, mund të burgoset nga gjykata ndërkombëtare penale e Hagës, dhe dita ditës kërkon të shtyjë dhe t'japi afat vetes. Por, dita ditës po kupton që edhe populli palestinez është mobilizuar tashmë. E kanë kaluar atë pjesën e Rubikonit dhe nuk kanë se si të rriqen më. Duke pas parasysh se kemi arritur në shifra marramëndse civil është vrarë, kemi arritur në shifra marramëndse civil është plagosur, kemi arritur në një moment ku Gaza është bombarduar me rreth 70.000 tonë eksploziv, do më thonë diku te 5 herë më tepër se sa bomba atomike e cila u hodh nga Amerikanët në Hiroshima. Pra është bërë një masakër e madhe, sa që edhe e kupa është mbushur dhe nuk ka kthim mbrapa. Dhe të imagjinosh që as Amerikanët nuk po japin dot drejtim këtij konflikti, sepse u fol që do kishte një marrëveshje. Marrëveshje nuk ka. Atëherë nuk na keni më në krah. Tha edhe zoti Blinken pas vizitës së tij të 9-të për të ndërmjetësuar dialogun. Zoti Blinken e tha këtë që nuk do të kemi krah, por çështja është që Izraeli ende furnizohet me armë amerikane. Po, është kontributori më i madh, furnizuesi më i madh. Dhe kjo do të thotë që amerikanët nuk heqin dorë dot nga projekti Izrael. Çfarë fuqie ka populli qytetarët, 500.000 njerëz sa më në shesh? Çfarë fuqie ka përballë Netanyahut? Demokracia në çdo vend. Është një njerëz? Jo, nuk është një njerëz. Është edhe një shpurë e madhe ideologjike që ka nga mrapa. Janë edhe ekstremistët fetarë, zionistë, ultrazionistë të cilët e mbështesin, që janë të gatshëm të kryejnë edhe akte terroriste kudo në West Bank, po qoftë edhe brenda për brenda popullsisë vet. Por duhet të them që demokracia tashmë në botë e ka humbur vlerën. Duhet të kuptosh që me autokratë si Netanyahu dhe si Putini, bota rrezikon zhduken. Rrezikon mos ekzistencën e saj, njerëzimi. Për arsye sepse janë të gatshëm që për, do më thëmë, për aventurat e veta të kryin dhe të godasin me bombë përthamore nga momentin moment. Pra ndaj që janë njerëz, janë megaloman, të cilët e kanë futur botën një konflikt që nuk i dihet a do zgjidhet. Ky është problemi asaj demokracisë, e cila ka probleme, has probleme. Kemi pasur edhe rastin në ardhjes Joe Bidenit në pushtet, ku Trump i kontestoj zgjedhjet. Mund të kemi edhe rastin me Kamala Harris, sepse Donald Trump ka deklaruar se qofse unë nuk fitoj zgjedhjet, atëherë do kemi luftë civile në Amerikë. Putini që zgjedh Kamala Harris përballë Trumpit, çfarë do të thotë? Po mirë. Se Trumpi u duk shumë i bezdisur dhe i shqetësuar nga kjo zgjedhje. Putini zakonisht do zgjelli kandidatin më të dobët për Ballti. Ashtu siç u shpreh edhe për Bidenin, që është më mirë të jetë Joe Biden presidenti i Shtetit të Bashkuar. Sepse me zonjën Harris ka mundësi të merret vesh apo ka mundësi të gjejë një zgjidhje apo një tia fund kësaj lufte? Të merret vesh, por Kamala Harris është e majt dhe zakonisht të majtët nuk janë të prirur të kryejnë konflikte globale sipas ideologjisë tyre. Domethënë paqe në shtëpi dhe paqe edhe me fëmijët. Ndërsa pjesa e djathtë apo lobby që përfaqëson Donald Trump, që është një lobby i konsideruar si evangjelistët zionist, është një lobby i cili kërkon krijimin, pikë parë kërkon krijimin e një Izraeli të madh. Çfarë do thotë krijimi i Izraelit të madh nga Nili në Eufrat? Do thotë që i gjithë regjioni mes dheut të futet në një luftë frontale tepër të rrezikshme. Prandaj që duhen parë ekuilibrat e forcës nga cila anë do anojnë, po gjithsesi Putini gjykojë do të ketë më të vështirë se sa me Donald Trumpin se me Kamala Harris. Dakor, shpresojmë që kjo të mos ndodhë, gjithsesi do të shohim se çfarë do të ndodhë edhe në debatin e parë mes dy kandidatëve. Marin, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi, shpresoj të ritakohemi shpejt. Faleminderit.